Jemi në studio për sëri bashkë, rikthyer në transmetim të drejt për drejt, dhe në fakt këtë fundjavë ta mbyllim me një temë, duke marrë parasysh që kemi pak edhe fundjavën përpara dhe duhet të dim që ato ditët e pushimit, pjesa më e madhe e jona i kushton më shumë kohë vetes, i kushton më shumë kohë shëndetit. Ndoshta shpeshherë bëjmë ato gjëra që gjatë javës nuk i bëjmë dot, edhe pse me të ftuarin që kam në studio në fakt teksa po flisim për këtë dembelizmin që her pas here na karakterizon për të nisur aktivitetin fizik edhe për të kushtuar kohë shëndetit mbi të gjitha. Janë thjesht justifikime, sepse qoftë edhe 20 minuta ditë në kohë në ditë, nëse ne kemi dëshirën për të marrë me veten, rezultatet fillojmë t'i ndjejmë dhe ndër të tjera. Përveç se dukemi bukur, jemi edhe të shëndetshëm. Tani, zakonisht jemi mësuar që ne të flasim si të humbim peshë, si të bjem nga kilet, si të ndihemi mirë me veten. Ndoshta sepse këto janë problemet më të shpeshta të kohëve në të cilat jetojmë, por ndërkohë ka edhe shumë njerëz që duan të kundërtojnë kësaj, pra duan të shtojnë në peshë, duan të rrisin masën muskulare edhe jo vetëm. Ndaj do flasim për këtë kategori sot, sigurisht do kemi kohë mjaftueshëm për të folur dhe për gjërat të tjera, me Remnil Peqini, i cili është instruktor, personal trainer dhe jo vetëm, ka edhe shumë gjërat të tjera, po ne fokusohemi këtu se thash do të kryojmë konfuzion në publik, pastaj se e keni parë në ekran edhe në formatet të tjera. Mirëserdhe, mirëmëngjes. Mirëset gjeta dhe shumë faleminderit për ftesën. Faleminderit ti që jemi me mua në studio. Mëngjesi për një instruktor, nis me punë, nis me aktivitet, apo ti shpërndan detyrat dhe për vete e merr me të rezi ditën? Zakonisht zgjimi im është në orën 6 mëngjesit. Okej. Okay. Një xhiro nga liçeni. Aha. Dhe më pas duhet gatuaj vetë mëngjesin, një instruktor duhet ditë vetë gatuaj. Dhe zakonisht filloj punën nga ora 9 me klientët. Ky është kjo rutina ime e mëngjesit. Domethënë trohesh i pari ditës është për ty, është për veten. Po, po, po. Mendoj që gjithë ne duhet i kushtojmë rëndësi vetes. Patjetër, aty fillon për trupin. Sepse është ai me cilin jetojmë gjatë gjithë jetës. Nëse është ai i shëndetshëm, jemi shumë mirë, funksionon edhe truri shumë mirë, merr edhe më shumë oksigjen, edhe jemi më shumë produktiv gjatë ditës. Po sa pak e mendojmë këtë, ë? Ne më shumë mendojmë çfarë do vesh, më shumë harxojmë kohë duke zgjedhur rrobat në garderob, duke bërë shopping, duke bler vajzat produkte kozmetike, duke kamufluar pamjen dhe ndërkohë që nëse ne investojmë tek kjo, që mund të duket edhe e padukshmja, pak më parë para se të fillonin po më thonim që ne shohim ç'jemi jashtë, po nuk dim çfarë jemi brenda. Që ecim paralelisht në fakt dhe më pëlqeu kjo fjalia dhe kjo mënyra e të parit të gjërave. Shiko, edhe pse jam instruktor, edhe zakonisht njerëzit kanë qejf të duken bukur nga jashtë, perceptimi im i të shëndetshmes nuk është vetëm te bukura nga jashtë, po, pra, po. Po është ajo çaj imin e brenda. Gjë që e gjitha rregullohet me ushqimin. Do të thënë ushqimi është mbi çdo gjë. Aktiviteti pa diskutim që është shumë i rëndësishëm, por ushqimi është ai, ne jemi çfarë ham, është ajo shprehje që ne kemi. Tamam. Kështu do me thënë, e thënë nga një instruktor kjo, duket pak, se, shiko, nëse pyesim një nutricionist dhe një instruktor që nuk i bëjnë të dyja, se tani më edhe instruktorët japin këshilla ushqimi, edhe nutricionistët pa diskutim që ndër të tjera dietave që japin, rekomandojnë ecjen dhe lëvizjen e tjerë e tjerë, por kam përshtypjen që secili do mbrojë atë teorinë e vet. Pra, nutricionistët do thotë ushqimi më i rëndësishëm se sa aktiviteti fizik, ndërsa instruktorët shpesh thonë që pa diskutim edhe ushqimi, po nëse ti nuk lëviz, nuk dieg, nuk merresh me aktivitet, nuk do të kishe rezultate po njësoj me një dietë, po themi. Do zakonisht është ajo 50-50, do të thonë 50% është ushqimi dhe 50% është stërvitje. Unë do thoja është 100% stërvitje dhe 100% ushqim. S'ka ndarje, domethënë. Nuk ka ndarje sepse unë shikoj edhe në aktivitetet që bën njeriu që në qoftë se ti mund të stërvitesh shumë mirë dhe kur ke një dietë që nuk është aty ku duhet, rezultatet tua nuk do jenë ato të priturat. Unë për shembull e di shumë mirë që edhe në qoftë se nuk do ha një vakt ai njeri, edhe aktiviteti i tij do jetë edhe akoma edhe më i dobët, nuk do jetë edhe ai shumë do të nuk do jetë full energji në palestër. Kështu që është kjo te pjesa e ushqimit. Pastaj që të kalojmë te pjesa që të bëj një pyetje pikërisht tek tema për cilën do flasim, njerëzit që janë ti quajmë të dobët, mund t'i quajmë. Okej. Okay. Përgjithsisht nuk merren me aktivitet fizik sepse mendojnë se çfarë do psohem më, ku të shkoj. Kjo është teoria që është krijuar ose nuk mbaj diet, haj çdo gjë sepse ku të shkoj më pak se ç'jam. Shumë e vërtetë. Madje kur i marr palestër i them që duhet të bësh pistën, më thon, "Ore, po pista më dobson akoma më tepër." Po, pra, kjo është mundësia. Por e vërteta që nuk është ashtu. E vërteta është që ti në pistë do harxhosh më shumë kalori, por trupi do të kërkojë akoma të marrësh më shumë. Është pjesa që të vjen oreks, ti do shtosh vaktet dhe pa diskutim që do të çojë atje te shtimi i peshës. Puna është që ti këtë peshë mos ta shtosh me ushqimet që janë fast food, ushqimet e shpejta.
puna është ti të krijosh një masë muskulare të pastër. Dhe kjo masë muskulare e pastër nuk është se krijohet aq shpejt, them drejtën. Domethënë, në vit një njeri mund të shtojë masë muskulare 2.5 kg. Vërtet. Është kaq pak. Okej, okay. Po mirë, është e dukshme, sido që të jetë. E shpërndar në gjithë trupin në fakt, okay. Në qoftë se do ishte e pastër, okay. Është shumë pak. Pastaj pa diskutim që në që ti do mund të jesh 10 kg, 2.5 mund të jenë muskuj, pjesa tjetër është ujë. Edhe mund të jetë edhe masë diamore, pa diskutim. Tani kur ne themi muskuj të pastër, çfarë do thot? Pa suplemente, pa shtesa, pa çfarë? E vënë në formë, okay. Un jam kundra gjithë këtyre suplementeve. Gjithë steroideve. Sepse mendoj që ne bëjmë një jetesë shumë normale, kemi të aktivitetin ditor, nuk do shkojmë të konkurrojmë në fund të shtatorit siç konkurrojnë gjithë bodybuilderat, dhe pse mos ta marrim ngadalë këtë pjesë? Sepse gjithmonë gjërat e shpejta do kenë një kosto nga mbrapa. Dhe mendoj që ushqimet bazë që duhet të ketë çdo njeri në ditë. Për shembull, veza është një nga produktet që duhet konsumuar sepse ka proteinën. Orizi është i përditshëm, të paktën te ne që merremi me fitness. Peshku të mban shumë të thatë, i themin në gjuhën e fitnessit. Kështu që janë këto tre ushqime që mund t'i konsumojmë gjatë ditës, edhe mund të na mbajnë shumë mirë, madje se nuk është vetëm pjesa se si do ndihesh. Puna është që edhe në tru bëjnë shumë mirë, sepse japin më shumë oksigen, je më shumë produktiv, ke më shumë fuqi. Janë këto lidhje, janë të lidhura gjithë me njëra tjetrën. Në fakt, janë zinxhir, njëra pason tjetrën. Ndodh shpesh të vinë njerëz klient djem, vajza për të shtuar, pra, për të rritur peshën dhe masën muskulare. Nëse do i thoja që janë njerëz nën pesh, jo të dobët, do të thoja që janë shumë të paktën në ditët e sotme. Okay. Sepse shumica e nesh konsumojnë fast food. Dhe ai fast foodi pa diskutim që do të shtojë një masë muskulare të pisët. Por ka edhe nga këto që janë nën peshë. Dhe me këto e kam punën akoma më të thjeshtë, me të thënë drejtën, sepse është shumë e thjeshtë, nuk është se duhet bëjnë edhe shumë aktivitet për të rënë nga pesha. Kam më shumë pjesën që do stërviten për të marrë peshë. Aq më tepër që ushqimet që do hanë nuk është se duhet të ruajnë shumë veten. Do të thënë, ndonjëherë bëhet edhe një cheat day. Cheat day është një ditë që ti mund të konsumosh çfarë duash. Dhe pa diskutim që e menaxhon sepse ditën tjetër. Dita e pushimit, a? Po, dita e pushimit, një herë në dy javë, mendoj që është gjë normale që të gjithë ne të konsumojmë një gjë që na pëlqen. Okej, po. Unë këtë e kam shumë të rrallë, kam një herë në 3-4 muaj, po. Pse e ke shtu kaq shumë? Po mësove me ime. Nuk është se më pëlqen kaq shumë këto. Pra nuk është se bën ai sakrificë të madhe. Jo, nuk bëj. Madje kam 20 vjet, kështu që nuk të bën fare për shtypje që. Është kryer tani në, po. Po, më është kthyr në rutinë. Kjo është. Pra është më e lehtë të shtojmë peshë sesa të humbim peshë. Po flasim për njerëz normal, njerëz të shëndetshëm, ose nëse kemi të bëjmë pastaj me domendja me problematika shëndetësore që çojnë në humbje peshe etj., këtu kalojmë në fazë tjetër, konsult me mjekun edhe rregullim të parametrave pastaj, që shpesh mund të jenë hormonale jo vetëm, por që çojnë në humbje peshe. Nëse flasim për këto kërkesat, se kur themi shtim volumi etj., meshkujt i kanë të ndryshme nga femrat, tani ne e dimë çfarë femrat duan. Të rrisin, dhe kështu që nëse punohet në zonat të caktuara, që besoj kjo është kërkesa më e madhe, vajzat duan të rrisin pjesën e vitheve, ndoshta pak të shpatullave, të hollojnë belin, pra të zbukurojnë format në fund, të cilat realizohen me aktivitet fizik, me fitness, apo duhet shumë durim, shumë punë, shumë, dhe pastaj shkojmë i bëjmë shpejt e shpejt. Shiko, gjërat e mira bëhen gadal, por është e mira që nëse i bën palestër, atë masë e ke gjatë gjithë jetës, edhe nëse do të dobësohesh. Një moment tjetër që mund të kesh një problematik ose ndonjë smundje të vogël, ti pas një javë, pas dy javësh ti e rikthen prapë veten. Kështu që ato që bën palestër ti do e kesh gjatë gjithë jetës. Nuk humbet, pavarësisht se mund të Nuk humbet. Bulohet. Sepse ty të ndonjë të ndryshon edhe gjenetika, domethënë fillon të ndjek më shpejt, mund të krijosh masë muskulare akoma edhe më shpejt. Vajzat pa diskutim që duan ato belin e hollë dhe vitet e mbaja, tipi Kardashian, që e dim gjithë tani. Vazhdon trendi. Po, vajzat e kanë punën shumë herë më thjesht si sa një djalë. Pse e kanë më thjesht? Sepse vajzat vetëm belin dhe vithet duan. Nuk është se kanë një... E kanë qartë i dendë, kurse djem
kanë shpatullat, jogs, biceps, kanë që frynë pa kratë, këmbët, dhe më thënë, janë më shumë muskuj që duhet të punohen palestrë. Pa diskutimet e vajzat i punoj. Pa, se s'mund të kesh vetëm shumë herë më pak. Të paktën vajzave, unë jam gjithmonë ajo, vajzat duhet të ruajnë një linjë. Do të thonë, t'jenë slim, duhet t'jenë t'holla, pa. Frim pak vithet, pa, duhet bëjnë më shumë proporcione. Kam vënë re tani për shembull që shumica e vajzave bëjnë shumë squat. Pa. Unë nuk jam shumë dakord me këtë. Pse? Për dy arsye. E para, sepse skuoti është një nga ushtrimet që shkakton më shumë probleme në mes, në kolon. Në shtyllë, aha. Po, në shtyllën kryzore. Dhe kostot janë shumë të mëdhaja që ti të bësh një ushtrim, ndërkohë që atë ushtrim ti mund ta zëvendësosh me shumë ushtrime tjera që kanë po të njëjtin efekt në muskujt që ti do të ndërtosh. Pra, po shikosh, çështje trendi kjo, se po ti shohësh rrjetet sociale me këto lloj ushtrimesh janë të Po, sepse janë të gjithë instruktorët që i rekomandojnë këto. Po, dhe një klient ku vjen të mirë qen, se po e sheh nga një profesionist këtë këshillën. Po, po. Dhe prandaj po thoj që ka shumë ushtrime tjera që ti mund të ndërtosh. Aq më tepër që unë mendoj që një instruktor personal, se mbasi një instruktor palestre nuk të shikon shumë atë syrin detaj, po një instruktor personal duhet të shikoj si arkitekturë. Unë ashtu e shikoj një njerëz. Është një ndërtesë, vetë nga fjala bodybuilding, ndërton trupin tamam si një ndërtesë. Duhet dish ku duhet heqesh dhe ku duhet shtosh. Nëse një vajzë ka këmbët e fryra më tepër se vithet, normalisht ti duhet punosh me këmbët. Për këmbët që ti hollosh dhe të frysh vithet. Nuk mund ti frysh të dyja. Për shembull, kjo skuoti nuk është se ty të ndihmon të izolosh se ku do frysh masë muskulare, do të frysh të dyja. Kështu që ky është ai problematika, mendoj unë, që po bëhet me të gjithë njerëzit që vinë palestra. Nuk po fokusohen te muskujt që duan të ndërtojnë. Dhe ndonjëherë nuk e marrin atë trupin që e kanë një marsh gjatë gjithë kohës kur futen në palestër, që kanë qeve, bëjnë atë belin e hollë dhe vitet e mëdhaja, po këmbët rinë akoma më të fryra. Se këto imazhe pra këto her pas here penalizojnë dhe prishin punën, se në fundit secili është unik në llojin e vet, ka strukturën e vet, kockore që aty nuk ndërhym dot, pra në gjatësi nuk ndërhym dot, që do të thotë sado që fillojmë dhe krijojmë ca iluzione se si do të jetë rezultati pas X muajsh aktivitet apo palestër intensive, kam përshtypjen që instruktori është ai që tul me këmbë tok dhe të thotë që ti deri këtu mund të arrish, pra. Po, por ka kush gënjimi është shumë i keq pastaj. Në këtë sport është edhe pjesa e iluzionit. Do më thënë, për shembul të djemë, që ofse do ndërtosh pak supet më të mdhaja, mund të duket a ideali shumë herë me i gjerë, se që mund tjetë normalisht. Që që një instruktor që është i mirë, i di këto gjerat. Disa detaje shumë në vogla, që bëjnë diferencë shumë të madhe. Janë më korrekt me frekuentimin e palestrave apo me atë që bëjnë jashtë palestre, që do të thotë ushqimin, se ti ato nuk e sheh dot, sado që aty edhe me ndjenja faj mund të vinë dhe nuk ta thon dot që shikoj kam tepruar edhe kam ngrënë gjithë javën ushqim të shpejt apo kam pirë një gotë më shumë dhe ti a thuash një instruktori që po mundohet bashkë me ty për rezultate, është pak Është shumë e vërtetë që se mundohet. Dhe në ti e kupton kur të gënjejnë? E kuptoj, sepse në qoftë se një njeri ka konsumuar një produkt me sheqer, e shikoj që ai nuk fillon edhe djeg më. Do më thënë, dy ditë e para, pesha ati mund të rrijë konstant, sepse sheqeri në trupin e ti nuk lejon që të digjet masa dhjamore. Kështu që kuptohet shumë kollaj kjo pjesë. E kam vënë re me të gjithë klientët që kur bëni cheat day ose kur han ndonjë vakt që nuk më tregojnë, e shikoj te peshorja që them ka bërë të njëjtin aktivitet, por pesha po rrin po një lloj. Kështu që kjo është e çuditshme që ti të tregon që ai ka konsumuar më shumë produkte që kanë sheqer. Domethënë e kupton nga peshorja. Nuk më gënjen dot. E kuptoj. Tani çdo ditë duhet peshohet dikush që merret me aktivitet fizik? Jo. Okej, se mund të kthehet pak si në fiksim. Shumica ka stres. Madje kur i them disave që duhet peshoni, nuk duan ndonjëherë. Vërtet? Po, sepse nuk e di pse e kanë këtë pjesën e stresit. Mendojnë që do duken shumë. Po, do duken shumë. Dhe imagjinoje mbas një javë mos lëvizi fare peshorja. Ti shikoje vetëm mos ja thuaj. Unë e kam më shumë të pjesa që si do të ndryshoj trupi ti nga dita në ditë. Nuk është se e kam te numri, e kam te pjesa e diferencës nga dita në ditë. Kështu që ti duhet ta shikosh në njëra të diferencën. Kjo nuk është për personat që kanë arrit një masë
trupit që janë shumë mirë me veten. Kjo është më shumë për pjesë për personat që kanë një masë dhjamore shumë të madhe dhe po mundohen dita ditës në palese që të bijen nga jo pjesa dhjamore. Kështu që duhet ta kontrollosh. Një instruktor duhet ta kontrolloj. Madje edhe personat se jo të gjithë kanë mundësi të marrë një instruktor. Pa, pa. Mund ta bëjnë edhe vetë. Duhet shikojnë që sa po ndryshon trupi tyre. Sepse këtu ti e menaxhon edhe ushqimin, edhe servitjen. Në bazë do të duhet pak më shumë servitje ose në bazë do të ulesh pak më shumë kalori. Kjo pjesa është duhet dish të menaxhosh. Tani nga dita në ditë pesha ndryshon apo jo? Qoftë me pak që po. Me pak pa gram po ndryshon. Po sigur 200 gram ose 250 gram pa diskutim që ndryshon. Kam përshtypjen edhe nga mëngjesi në darkë ndryshon. Apo jo? Normal sepse ti po konsumon vaktet, normal se ti po konsumon vaktet. Shto zasi në trup që do thotë lëvizin ato gramat. E përmi pra, ja mos fiksohemi. Se është normal të ndryshoj. Jo, jo. Është pjesë e menaxhimit. Edhe unë vetë, kur mundohem të haj një gjë më tepër se ç'duhet, normal që mund të marrësh një kilo më shumë gjatë ditës, po ato mund të jenë ujëra. Ti ditën tjetër mund ta menaxhosh dhe këtë duhet bëjnë të gjithë personat, mendoj. Në momentin kur ti sot ke ngrënë keq, të paktën nesër rregulloje me vaktet. Domethënë një vakt mos e konsumo ose pakso ushqimin që ke ngrënë gjatë ditëve normale. Dhe ti është thjesht balancë. Shikoj tani, do qëndroj vetëm pak këtu, te pjesa psikologjike dhe tek ngarkesat e stresit që mund të krijohen pikërisht nga ky presioni. Se jo gjithë njerëzit e marrin kaq lehtë aty, sepse ti e di që edhe po shtove 200 gram nesër i ke hedh, domethënë e ke mënyrë jetese, e ke mbi 20 vite që marrësh me këtë gjë dhe e di, e njeh veten tënde dhe e lexon. Po tani, të bësh një sakrificë prej muajsh, të humbësh sa kilogram dhe të kesh gjithkohës mbi kokë të çekanin që kujdes, kujdes, mos ha, mos ha, mos ha. Ka njerëz që thonë që ky stresi dhe ky presioni i bën të shtojnë më shumë, apo janë teori këto. Pra stresi më shëndosh. Ideja që nuk duhet të tundohem dhe s'duhet të ha, më krijon akoma dhe më shumë ngarkes, se sa vetë ajo gjëja kur e ha. Shiko tani, thonë të gjithë që stresi më shëndosh. Po, stresi nuk ka se si të shëndoshi. Tani, puna ka nga stresin ata që thonë ujë të shëndosh. Puna është që këtë stresin ti e shuan me ushqim, shkon edhe hapa të dele në frigoriferit. Këtë të bëna i stresi ti, nuk është se stresi po të shëndosh, konkretisht. Okay. Ose futesh të marketi, gjërat më të këqija të mundshme dhe pushkoshin. Po, kam vënë re një gjë që mbase është ky stresi më shumë kur njerëzit nuk shikojnë rezultat. Sepse kur një njeri shikon rezultat, ai e dashuron, fillon edhe dashuron palestrën. Madje nuk ikën, çdo ditë kërkon që të jetë në palestër. Ndonjëherë i them që mbase nuk duhet vish sot, sepse muskujt janë vrarë aq shumë sa që kanë nevojë për rikuperim. Po, dhe mendoj që është gjithmonë te pjesa e rezultatit. Nëse një njeri shikon rezultate, pa diskutim që do e bëj të përditshme palestrën, do jetë një gjë e pazëvendësueshme për atë. Por kur fillon pasaj që nuk shikon rezultate, aty çalon e gjitha. Por është e gjitha, është e gjitha te ne. Okay, ne po jemi pra, gabim. Puna psikolog, pse? Sepse ne bëjmë këto gabimet që mund të konsumojmë më shumë ushqim ose nuk mund të bëjmë stërvitje ashtu siç duhet, se themi s'ka problem se do iki në klub sot edhe mbase nuk do ta bëj pistën sot. Okay. E kupton, janë këto gjërat e vogla që kushtojnë shumë. Kushtojnë, dhe ndikojnë edhe psikologjikisht. Puna psikologjike, sa rol ka? Në... Shumë. Unë mendoj që është... Meshkuj ka diferenca, apo është është individuale? Është e gjitha psikologji. Është e gjitha psikologji. Ti në ditë, në ditë ndryshme të palestrës, një ditë mund të ngresh, po të marrë konkretisht 20 kg, ditë në kitë nuk e ngrenë 20 kg. Je po i njëti njëri, ke po të njëtën masë muskulare, po të që ndodhë? Thjesht ndonjëherë gjithë ne kemi problematikat e përditshme, por edhe performanca jote në palestër mbasë ndonjëherë do të ndikojë keq. Unë them këtë gjë, që në ditët e tua më të këqija, mundoni të ushtroheni akoma më shumë se në ditët e tua të mira. Dhe këtu do shikosh që do kesh një rezultat akoma edhe më të mirë. Madje unë shikoj kështu që çdo stres që të keni gjatë ditës, çlironi në palestër. Palestra çliron të gjithë toksinat e këqija. Pa diskutim, është edhe pjesa që ti mbushesh me oksigjen, sepse kur shiron toksinat e këqija, truri mbushet me oksigjen, je më shumë produktiv, do mendosh akoma më mirë, madje kam vënë re vitet e fundit që gjithë klientët e mi kanë akoma ide të reja, ide biznesi, ide, sepse vetë palestra të bën që ti të kesh një disiplinë, dhe atë disiplinë t'ja ushtron në gjithë jetën tënde. Kjo është, palestrën nuk duhet ta shikojnë
si detyr, si imponim, si një gjë që duhet apoj, po nuk e dua. Unë e krahasoj, palestra është jetë. Çdo gjë që bëjmë në palestër, ti ushtrohesh për ditë për të qenë më i mirë për veten. Gjithashtu edhe në profesion, në çdo lloj profesioni, ti ushtrohesh më mirë, që ti jesh më i mirë për në përmirësim të variantit më të mirë të vetes, në kërkim të tij, që smeron. Shikoj versionin më të mirë tënd të jetës në çdo lloj drejtimi të jetës, nuk është vetëm te sporti. Ato 20 minuta që unë përmenda në fakt, që nuk e tham në transmetim, por po e thonim në bisedë. Më the që askush nuk mund të thotë që s'ka kaq kohë në ditë, pra edhe kaq mjaftojnë për të qenë okay. Po, unë mendoj që gjithë ne kemi kohë, sikur 20 ose 30 minuta në ditë për t'i kushtuar vetes tonë. Vitet e fundit un po bëj një program për veten time që akoma nuk e kam aplikuar te klientët që mund të stërvitesh për 20 minuta. Por ngarkesa që po mjafton dhe ka rezultat akoma edhe më shumë se sa ajo 1 orë e gjysmë në palestër që kushtojnë. Sepse mbase të gjithë mendojnë që duan 1 orë e gjysmë në palestër. Por ka edhe nga këto programe që janë 20 minuta dhe kanë po të njëjtin efekt. Por kanë këtë pjesën që janë pak më të vështira. Dhe që të shkosh deri te ky program duhet të kesh disa muaj ose të them 2-3 vite që të bazë pa diskutim që po, pa diskutim që po. Por maksimumi deri në 45 minuta një njeri i bën të gjitha ushtrimet. Okay. Nuk është problem. Unë mendoja se sekreti qëndron te 20 minuta ushtrime, se ka nga ata që rrin dhe një orë gjysëm, po 40 minuta janë foto në pasqyr. Te do të thoja. Sa mesazhe në telefon. Te do të thoja. Okay. Kur të shkosh në palestër, fik telefon dhe ushtro, mbaro dhe sepse është e gjitha kosto për ty. Madje mendoj që po është faktike që në momentin kur ti merresh me telefon, dije që koha jote në palestër ka shkuar kot. Dhe asnjë nga ne nuk do të harxoj kohë në ditët e sotme. Po, ndërkohë që kjo ndodh apo jo? Ndodh. Shumë, shumë rëndom. Në shumicën e njerëzve, mund të them 90% e njerëzve ndodh. Puna që fokusohu atje dhe mbaro, e kryve detyrën, shkon në shtëpi, do hash, fli dhe kjo është e gjitha, sepse është matematikë e gjitha. Është stërvitu, ha mirë, edhe gjumi, sepse edhe gjumi është shumë i rëndësishëm se ti do rikuperohesh. Nëse nuk rikuperohesh, do humbësh shpesh. Po, kështu kështu shkon. Po do zgjohesh i lodhur, do zgjohesh, do ta reflektosh në punë, në jetë, në energji. Do ta lësh një ditë sa s'po shkoj, pastaj bën dy, pastaj bën tre dhe ja ku iku e gjithë puna që ke bër. Jemi në një minutën e fundit. Çfarë do themi? Do i thoja të gjithëve që merruni të gjithë me aktivitet. Kjo është jo vetëm për të duk bukur, por që organizmi juaj për brenda funksionoj në mënyrë më të mirë të mundshme. Në ditët e sotme, po shikojmë nga 1001 smundje. Dhe për më tepër, një nga smundjet që është akoma e pashërushme është kanceri. Edhe unë vitet e fundit po shikoj për kancerin, se do i rekomandoja të gjithve, konsumi i sheqerit të jetë në minimumin e mundshëm, ose as pak. Madje edhe nga frutat, sepse të gjithon që mbase janë sheqer nga frutat. Pastor, por, çfarë frutash po ham ditë e sotme, nuk e dim. Kështu që mendoj që konsumi sa më i vogël i fast foodit, i ushqimit shpejt dhe konsumimi i sheqerit, të paktën të kemi këtë edhe në qoftë se nuk bëjmë këtë aktivitet. Truajmë veten nga gjërat e këqija. Na vura në dilema tani, imagjino të zhduke sheqerin nga jeta. Kam dëgjuar në fakt që ka shumë njerëz që e kanë çuar në zero konsumimin e zero, ndoshta se pa mundur se edhe buka mban sheqer, po le të themi këtë sheqerin e jashtëm që ne e kemi në sy edhe e konsumojmë. Faleminderit që ishe me mua. Të uroj një fundjavë të mbar, mirash në studio edhe besoj se kemi thënë sa gjëra sot me vlerë për të gjitha moshat. Faleminderit. Faleminderit ju që ishit me ne, duke ju uruar një fundjavë të mbar të gjithëve. Ju kujtoj se gjatë fundjavës do të kemi pjesëzat më të mira të transmetimit gjatë javës. Si nuk është ashtu edhe të ftuarit, ndaj do të jeni në Villa 24 pavarësisht se merri transmetimin, ndërsa ditën e hënë orën 8:45 ju pres live të këtë studio për të nisur javën së bashku. Fundjavë të bukur.